Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama sill titujt Tokat me 7501-in. Si do kompensohen pronarët me ligjin e ri? Si do zgjidhen përplasjet mes kompensimit financiar dhe përfitimit të tokave me ligjin 7501? Përgjigjet e avokatëve për procedurat e regjistrimit fillestar të tokës. Zgjerimi i kufirit 12 milje e drejtë e Greqisë, Zaganjori, kush mbron këtë tezë është jashtë çdo etike kombëtare. Intervista, ish kreu i kushtetuses kur rrëzua pakti 2009-ës, si ndahet kufiri? Ska alternativë më të mirë se unë, Rama nis fushatën për mandatin e tretë, emrat e rinj të Partisë Socialiste në të 12 qarqet. Kreu i Partisë Socialiste mbledh deputetët dhe largohet nga Vlora në Durrës për të zëvendësuar Dakon. Kush janë drejtuesit e fushatës së Partisë Socialiste për 2021-in? Reagimi i Partisë Demokratike. Drejtuesit politik të Partisë Socialiste, Bardhi, Rama kërkon mandatin e tretë me hajdut të vjetër. Apeli Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Partinë Socialiste, Partinë Demokratike, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Mos kandidoni të korruptuar dhe kriminal. Ne do tregojmë emrat. Meta takim për datën e zgjedhjeve. Reagimi ish sigurimsa në polici. Leshaj, mbaj unë përgjegjësi. Sot ditëlindja e Teodor Kekos, Petrit Beci, edhe unë e kam pasur shok dorin e vogël. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Gjahtari i Lekut. Nga profesor Fedhon Meksi, Panajot Boga, emblema e ortopedisë shqiptare, është titulli një portreti në këtë gazetë. Nga Emine Arifi Bakalli botohet opinioni reflektim për logjikën dezintegruese brenda nesh. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare në faqen e parë titujt Rama drejton në Thojzë Durrësin. Të fitojmë mandatin e tretë. Partia Socialiste përcakton kriteret politike në përqarqe. Beqaj në krerët politik në përqarqe. Beqaj në Shkodër, Gjiknuri në Vlorë. Rama, mesazh drejtuesve të arsimit. Ta bëni natën ditë. Ndiqni udhëzimet nga gërma e parë në të fundit. Tri cikle, lista e deputetëve përmes vlerësimit online. Zgjedhjet, jurikim letër Ramës dhe Bashës, mbani përgjegjësi për pastërtinë e kandidatëve, mbani jashtë listës njerëzit që njihen si të korruptuar, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës krerëve të partive, sigurohuni që zgjedhja të bëhet sipas ligjeve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkuan veting për çdo kandidat, Partia Demokratike nxjerr videon me të inkriminuarit, Rushaj akuza kryeministrit. Nga Gjimnesho, botohet opinioni ditës me titull Çfarë duhet të kërkoj Kosova në Washington? Nga Ender Robelli, opinioni ditës, Shqiptari Dritan Abazovici kaltroje i një projekti ruso-serb për destabilizimin e rajonit, shpallen emrat e fituesve të raundit të parte filologjiku. Kush do të studioj në gazetari, histori, geografi, arkeologi dhe gjuhëletërsi? Listat e plota për 5 programet e studimit në këtë fakultet. Sistemi arsimor. Meta nis konsultat për datën e zgjedhjeve. Fton Ramën dhe Bashën në takim. Emërimi. Hajnaj nis zyrtarisht punën. Këshilli i lartë i prokurorisë. Mbështetje të plotë strukturës më të lartë të hetimit. Nga Ekrem Spahiu vjen artikulli Pse njoja ndërkombëtare e mbretërisë shqiptare. Intervista Aldo Renato Terusi, 30 vite në kërkim të eshtrave të babait në Burel, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, rëfimi i tronditës, kam nënën tek infektivi, më tha nuk na japin as ujë. Shërbimi mjekësor shqiptar është futur në kaos të plot dhe ka dalë jashtë kontrollit të qeverisë. Mungesa informacionit, maskarada me testin COVID-19, kushtet skandaloze dhe denoncimi prekës i vajzës së pacientes. Mami, sa ishte me gojë e fliste, më thoshte se nuk na ndrojnë rrobat,
nuk më japin ujë të pishëm dhe na bërtasin po u ankuam tek familjarët. Shqipërisë rrezikohet të sekuestrohen pronat diplomatike. Auditimi në drejtorinë e shërbimit të trupit diplomatik ka zbuluar abuzime të mëdha financiare në lidhje me qeratë qesharake të pronave shtetërore në vendet e luksit, që kapin shifrat e mbi 1.6 miliard lek në vit. Ndërkohë, për mungesë të pagesave të taksave hipotekore, rrezikohet sekuestrimi pronave të ambasadave dhe 10 apartamente në Rom. Një opinion nga profesor doktor Elmas Sherifi botohet me titullin Avokati kujt jeni ju, kryeministër? Nga Vangjush Saro, privilegjet si krim. Profesor doktor Arben Malej, Rilindja nuk është partia socialiste, por pjesë e kalbëzuar nga tolerimi dhe promovimi krimit në politik. Kolonel Dritan Demiraj, kryeministri Edi Rama përdor pushtetin e tij për të bërë qokat e radhës armiqve tan historik. Frank Shkreli, ish drejtori I Zyrit Amerikës për Euroazin, boton artikullin Dritana Bazovici, si përfaqësues I brezit të humbur të politikanëve shqiptar dhe shpifja ndaj heroit kombëtar. Presidenti Ilir Meta, kreu I shtetit, fton për takim të premten, kryetarët e partive politike për të diskutuar datën e zgjedhjeve parlamentare. Sot, Presidenti Republikës merr pjesë në ceremonin e 100 vjetorit të luftës së Vlorës. Politika e ditës, ja emrat e drejtuesve të rinj politik të Partisë Socialiste në qarqe, radhë të gjata para ambasadës shqiptare në Athinë. Endrit Brajmllari, në polici po promovohen sigurimsat. Aktualitet, Ekrem Spahiu, ndërkombëtare dhe mbretëria shqiptare. Hasan Seka, artefaktet e Butrintit dhe trashëgimia kulturore. Kozma Gjini, Jani dhe Ptolemen Nushi, robër të folklorit. Bektashin festuan 10 ditën e Ashures. Kryegjyshi botror Bektashian Haxhi Dede Edmond Brahimaj udhoqi ceremonin dhe priti ambasador, krerët e besimeve fetare dhe zyrtar të lartë. Në brëndësit gazetës Telegraf është rubrika Mozaik dhe Aktualitet. Politika mjerane e rilindjes me tërmetin dhe Covid, fundosi hotelerin, 39% e bizneseve drejt falimentit. Mjekësi, çfarë duhet bëni për të mos kaluar kur një infarkt në zemër, shenja dhe trajtimi. Agron Mema, kirurgu I jugut, mjeshtri I madh Miqo Gjaferi. Muarem Kamani, dekorimi I pasarzve të frashëllimve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Kohajon, kryeministri fantazon se është Skënderbe. Kur e tha Elisa Spiropali, qeshën mileti, pasi kujtuan se e tha nga servilizmi për të fituar karigen e ministres, por dje ishte vetë kryeministri që vendosi bustin e Skënderbeut pas vetes dhe shpërndau fotografinë e tij me heroin kombëtar, duke besuar vërtet se ai, Edi Rama, është Skënderbeu I ditëve tona. Por me shitjen e detit, ka mundësi se do të përmendet si Hamza Kastrioti. Kryemadhi I përgjigjet Ramës, të rinjë dhe të rejat janë alternativa më e mirë për Shqiprin. Ambasadori e Shtetet të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, letër krerëve të partive, mbani përgjegjësi për kandidatët, mos zgjidhni njerëz me probleme ligjore. Kriza e pandemisë, Jorida Tabaku, 117 biznese mbyllen në një ditë. Qeveria bën vetëm propagandë boshe. Nënkryetari I Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vasili, Kryeministri Rama, një coftin politike, largimi I tij I gëzon të gjithë. Letra e ambasadores, Arben Malej, mesazhi I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më shumë se kujtdo I vlen Edi Ramës. Ish deputeti Vangjel Tavo, vetëm me largimin e sektit të rilindjes mund të marrë oksigjen Shqipëria. 100 vjetori I luftës së Vlorës, presidenti Meta, Shqipëria duhet të jetë gjithmonë zgjuar në mbrojtje të lirisë. Sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, Rama ka mbledhur hajdutët për të vjedhur për herë të tretë. Vepra e Shakespeare-it, shfaqja Jul Cezari në ambientet e jashme të teatrit të Shkodrës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Kohajon. Gazeta Fjala në faqen e parë titujt Plan I ri I qeverisë. Klasa me 20 nxënës dhe mësim me turne. Mësuesve u dyfishohet ngarkesa.
Kryeministri Rama parashtroi dje planin për nisjen e procesit mësimor dhe bëri me dje se shkollet do të funksionojnë me tri turne. Dhe se në klasa nuk do të lejohen të jenë më shumë se 20 nxënës. Kritere, ndërsa nënvizoj se orët e mësimit do të jenë 30 minuta. Rama, mbyllje shkollave nuk është opcion. Kritere rigoroze dhe monitorim nga ekspertë të shëndetit publik për menaxhimin e COVID-19. Flet për gazetën Fjala, zëvendës presidenti sindikatës së pavarur të arsimit të Shqipërisë, Isa Halilaj. Ky udhëzim dhe çdo platformë pambështetur nga ana financiare janë të paralizueshme, janë thjesht në letër. Partia Socialiste ndez motorët për zgjedhje. Ambasada Amerikane apel partive, kujdes me kandidatët që zgjidhni. Data 1 shtator ka shënuar dhe nisjen e fushatës së parakoshme elektorale për zgjedhjet e vitit 2021. Presidenti ka nisur konsultimet për caktimin e datës së zgjedhjeve. Partia Socialiste mbledh grupin parlamentar për të ndarë detyrat për zgjedhjet, ku Rama i ka kërcënuar të vetët se nuk e kanë të garantuar vendin e deputetit. Një apel i fort ka ardhur nga ambasada amerikane për partitë politike që të mos zgjedhin kandidat problematik me ligjin. Drejtësia e re, Byroja Kombëtare e Hetimeve nis zyrtarisht punën në pikpyetje rekrutimi 60 hetuesve. Aida Hajnaj, pas marrjes zyrtarisht të detyrës si drejtuese e Byros Kombëtare të Hetimeve, në ditët në vijim do të nis punën për rekrutimin e 60 hetuesve që do të jenë pjesë e këtij institucioni. Përzgjedhja e hetuesve të rinj është një nga problematikat kryesore që Byroja Kombëtare e Hetimeve të marr plotësisht formë. Momentalisht hetimet do të kryhen nga oficerët e strukturës së posaçme antikorrupsion, të cilët kanë qenë pjesë edhe në kohën e krimeve të rënda. Në Byron Kombëtare të Hetimeve aktualisht janë vetëm 16 oficerë të policisë gjyqësore, të cilët duhet të hetojnë 180 dosje të regjistruara së fundmi në strukturën e posaçme antikorrupsion. Reportazh, ditët e fundit të sezonit veror, boshatisen plazhet. Një koment nga Shpëtim Maxhami mban titullin Vendime historike për një sistem legjitim mbretëror. Udi Guthri, trubaduri antifashist që hyri në historinë e folkut amerikan. Në brëndësit gazetës Fjala, sot është suplementi ekonomi. Fituesi dhe humbësit e ekonomisë pandemike. Pse e ardhmja e punës mund të jetë hibride, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita qelet me titullin Mandati i tret. Një analizë e fjalimit të djeshëm të Edi Ramës në Elbasan. Pse beteja për mandatin e tij të tret do bëhet në kushte krejt të ndryshme nga dy betejat e para. Cilët janë ata që Rama i quajti dje kundërshtarët e padukshëm brenda Partisë Socialiste? Pse ai ju drejtua pikërisht atyre që i quajti të lodhur, të lëkundur dhe të zhgënjur brenda familjes së madhe socialiste? Pse la vlorën dhe zgjodhi dursin? Emrat e drejtuesve politik të Partisë Socialiste në qarqet e tjerë të vendit. Letra e ambasadores Kim për Ramën, Bashën dhe Kryemadhin. Apeli me tone të forta i diplomates amerikane për listat e deputetëve të ardhshëm. Veting për emrat që do kandidohen nga partitë. Edhe pse përgjegjësia për të shkuarën kriminale është personale, liderët e partive duhet të bëjnë verifikimet. Një analizë nga Servet Pëllumbi mban titullin Koronavirusi, fakt real, por ka edhe spektakël me tepri. Shifrat zyrtare, apo zbatohet kodi i ri penal për pandemin? Pas zgjedhjeve, një mal i zi i madh apo një Serbi e vogël? Vargjet e ditës nga Arben Duka mban titullin Historia Çaushit të Hormovës dhe Alipash Tepelenës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Edi Rama akuzon deputetët se janë në gjumë dhe kërcënon se nuk do i rikandidoj. Val kritikash në mbledhje grupi, pritet furtun në Partinë Socialiste dhe qeveri. Zvardhen diskutimet në mbledhje grupi, ja porosit e Ramës në Elbasan. Partia Socialiste të premte mbledh asamblen. Rama vullos kandidimin në Durrës, ja drejtuesit politik në qarqe, dhe si do filtrohen kandidatët. Juri Kim vënëresht Ramën, Bashën dhe Kryemadhin, do mbani përgjegjësi nëse fusni kriminal në parlament. Verifikoni kandidatët.
Pandemia, familjarët e të infektuarve akuza për skandalet e infektivi, shtohen zërat për manipulim me shifrat e COVID-19. Rindërtimi, zbardhet lista e pallateve që do të ndërtohen në Durrës. Bashkia e Tiranës hap tenderin për godinat në kryeqytet. Ja detajet. Betejë për drejtësinë. Euralius USAID prishin planet Meta Ruçi. Rekomandime më vete për Këshillin e Lartë Gjyqësor, mbi gjykatën e lartë. Ja dokumenti. Hajnaj merr frenat e FBI-s shqiptare që do shfaros korrupsionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës zbardhin procedurat e trajnimit dhe paralajmërojnë pushtetarët. Meta fton Ramën dhe Bashën në presidencë, kërkon diskutime për datën e zgjedhjeve, zbardhen 4 datat që po negociohen. Rihapja shkollave, Rama zbardh procedurat si do veprohet me 3 turne, mesazh drejtuesve të arsimit për zbatimin e protokolleve. Banka Botërore, pasojat e izolimit vijojnë edhe sot, 61% e bizneseve kanë rënje të ardhurave. Një koment nga Besi Bekteshi titullohet Kur së mbajnë përgjegjësi për veten, si të mbajnë për ata poshtë tyre. Nga Bardyl Beko, deputet, kriterë jo menquria, por fjalomania dhe lafazaneria. Nga Bernard Zotej, strategjia e forcave kombëtariste në luftën e Vlorës 1920, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Çdo qark për fushatën, kryeministri lë Vlorën për Durrësin. E quajtën akt banditesk, Meta dhe Lulzim Basha ulin kokë për ballë Ramës për listat dhe koalicionet, gati data e zgjedhjeve. Komisioni Pavarur i Kualifikimit rrëzon përpjekjen e gjyqtarit Shpresa Beçaj për ta anashkaluar vettingun. E kuqja tërbon edhe demin, jo më mua. 25-vjeçarja në Tiranë denoncon për ngacmim seksual shefin. I fola drejt për drejt, më kërkoj falje, por sërish vazhdoj. Nga Merobaze botohet artikulli Edi Rama tani duhet të mund Edi Ramën. Nga Skënder Minxhozi, zgjedhjet shqiptare dhe një ulqinakës filoserb. Shqiptari Abazovic kaltroje i një projekti ruso-serb për destabilizimin e rajonit. Nga Frokçupi botohet artikulli Deti lan luftrat. Nga Artur Ajazi, në njërën dorë mandatin, në tjetrën palatin. Dëshmia e rrallë e Kasem Hoxhës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës i aratisur në 1985. Misteri i njeriut në qelin time dhe ai që dëshmoi në gjyq ndaj meje në Sarandë ku më dënuan. Antena brenda familjes, Carmina e gëzuar që po vendoset data e zgjedhjeve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo në faqen e parë titujt Qeverisja e Partisë Socialiste, pa bilanc dhe pa ide, por Rama kërkon një tjetër mandat. Kryeministri Edi Rama u ka kërkuar shqiptarëve dje pas mbledhjes së grupit parlamentar në Elbasan edhe një mandat qeverisës, por nuk ka preferuar të prezantoj asnjë ide se çfarë do të presin qytetarët në 4 vitet e ardhshme, apo asnjë bilanc të asaj çfarë ka bërë në këto 7 vjet, duke lënë të kuptohet se elektoratit i duhet të jetë i kënaqur me faktin se po voton kryeministrin më të mirë. Si drejtues politik, Rama braktis Vlorën për të zhvendosur në Durrës, ku pritet të jetë edhe kandidat. Në qarqet e tjera bie në sy mungesa e ministrit të brendshëm në Lezhë, apo ndarja e Tiranës mes Veliajt, Spiropalit dhe Ervin Bushatit. Ambasadori Akim, larg nga listat kandidatët me problem. Mesazhi, ambasadorja amerikane me Yuri Kim i është drejtuar me një letër drejtuesve politik shqiptar që të marrin masa që kandidatët e tyre për deputet të mos jenë subjekt i ligjit për dekriminalizimin. Një koment nga mapo.al mban titullin Pse kaloi sot në heshtje mesazhi i ambasadores Kim. Nga Gentian Gaba botohet opinioni asnjë lajm i ri nga qeveria e vjetër e Ramës. Pasojat e COVID-19, rreth 61% e bizneseve shqiptare nuk janë më fitimprurse. Në një studim të Bankës Botërore në lidhje me efektet negative që kanë përjetuar kompanit për llogaritë se 61% e bizneseve të regjistruara në Shqipëri nuk po rezultojnë më fitimprurse. Situata, humbin jetën 6 pacientë në 2 spitalet COVID, 93 raste të reja. Manastirliu, me hapjen e shkollave do të vijojë rritje e kapaciteteve dhe marrja të gjitha masave për hetimin epidemiologjik dhe testimin me qëllim izolimin e vatrave të reja.
ngërsh është cikli I karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Informacion I munguar, është diçitura e karikaturës së radhës. Histori, nga profesor doktor Uran Aslani, botohet artikulli Shqiptarët e Egjiptit dhe veprimtaria detare e tyre në shekullin 20. Në brëndësit gazetës MAPA, sot është suplementi ide. Modelet e qeverisjes, demokracit lukunden për nuk bijen, autokracit shemben herët avon. Covid-19, pse gratë në udheqe e kanë menaxhuar pandemin më mirë se burrat, janë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Standard, socialistët po e braktisin. Rama zbulon alternativën rilindase. Oferta e kryeministit për mandatin e tretë, më besoni mua, Gjiknurin, Spiropalin dhe Beqajn. Rama zgjedh drejtuesit në qarqe. Baza socialiste ka kundërshti të forta për rilindasit që prej vitesh kanë shkëputur lidhjet me antarësinë. Në zgjedhje pritet disfat e thellë. Letra për krerët e partive. Ambasadorja, zgjidhni kandidat me integritet. A do e dëgjoj këtë herë Rama, zonja Kim, ngre pikpyetje në faqen e parë gazeta Standard. Letër për fajsuzve të partive. Fton të premte për takim Ramë dhe më pas Bashën, presidenti, të nisin konsultimet për datën e zgjedhjeve. Lufta e Vlorës, Meta vlerëson arbëreshin Valenca dhe profesorët e historisë, të rinj të ndihen krenar për rënjët e tyre. Studimi që nxjerr në pa krizën. Banka Botërore, vetëm 61% e bizneseve në Shqipëri kanë mbetur fitim prurse pas pandemisë. Dhoma Europiane, situata e krizës po thellohet. Shqipëria në vendin e tretë nga fundi për biznes në Europë. Një opinion nga Enver Bytyçi mban titullin Ngjashmëritë e Edi Ramës me Adolf Hitlerin në qeverisje. Nga Artan Fuga, gjahtari I Lekut. Nga Ekrem Spahiu, pse ndodhi njohja ndërkombëtare e mbretërisë shqiptare. Dita e Ashures, kryemadhi kujton betejën e Qerbelas. U përmbys diktatura, të çlirohemi nga e keqja. Konferenca e Parisit, kur Woodrow Wilson erdhi në Europë, arsyeja pse kishte aq shumë armiq. Rëfimi për teatrin, muzikanti zviceran Marco Zappa, u shokova kur e shembën godinën, ishte shumë e trisht, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale çelët me titullin Rama del Paradakos. Kryeministri zëvendëson ish kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dakon, si drejtues politik në këtë qark për zgjedhjet e 2021-shit, ndërsa ministri I Turizmit Blendi Klosi nuk është vendosur ende në Berat. Ilir Beqaj rikthehet në Shkodër dhe Lindita Nikolla në Lezhë. Editoriali I shkruar nga Ervis Iliazaj mban titullin Data e zgjedhjeve sa më afër, aq më mirë. Në klasë 20 nxënës, 183 shkolla me 3 turne. Zbatimi I protokollit. Në shkolla do të ketë punonjës nga Instituti I Shëndetit Publik. Marrëveshja me Greqinë. Emrat e ekipit negociator që duhet të largohen. Nga 13 anëtar të paktën 4 që duhet të ndryshohen. Një koment nga Norbert Mapes Njedek mban titullin Një mal I zi tepër I madh apo një serbi shumë e vogël. Nga Enver Robelli botohet opinioni përgjegjësia e madhe e Dritan Abazovicit. Universiteti dhe shoqëria është një shkrim nga Selami Xhepa, presidenti I Universitetit Evropian të Tiranës. Katalogu u hetpres 15 vjet. Andi Bushati, Shqipëria e shekullit 20, përmes dëshmive autentike të personazheve të saj, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Daja SMS Partizanit, pa Mercato nuk ka titull. Trajneri tregon problemet, objektivi real do përcaktohet pas përgjigjes së kas. Ekipi pa plotësuar, ka mbetur gjysma e lojtarve të vjetshëm. Bobi Padoreza, skaneri I Starovës, Tirana euforike, po gabon si Partizani. Bardeblut rrezikojnë sërish Cervenën, jasa miliona përfitojnë. Valdet Rama fryn kuksin në Gjermani, Wolfsburgu do të vuaj. Teuta firmos me Asion Dajen, Arapi, I befasojmë Spanjollët. Salihi, brez premtues, I thyem Bjelorusët, flet sulmusi që ka vullosur fitoren e vetme, zbulojnë lëvizjet e rejes në formacion.
Negociatat, City tradhton Messin, Pep, rrit e Barcelona. Mercato, Milani do dhe Kjezën, Vidali thot po Interit. Skandali, Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar mashtroi për votimin, Duka në sulm frontal. Universiteti Barleti, lider I punësimit në sport. 2 shtator 1970, kualifikimi historik I Partizanit, Sababizi, si humbëm shansin me Realin, janë titujt e një dosje nga Uvil Zajmi në faqet e gazetës Panorama Sport. Dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.